Pas dakordësimit me importuesit dhe prodhuesit për të patur një fitim sa më të ulët nga ushqimorët, atyre që përbëjnë produktet bazë të shportës, kryeministri Edi Rama dhe pasti disa nga ministrat dolën në terren për të udhëhequr vetë inspektimet për përmbushjen e vendimit. Në një nga pikat e tregtimit të ushqimeve, bashkë me ministren e financave dhe ekonomisë Delina Ibrahimaj, Edi Rama shkoi për të parë çmimet me të cilat ato shiten. Veç më sundalti vaj lule diellit, produkt që ndryshe nga të tjerët pësoi javët e fundit një rritje duke i shkuar afër kufirit të 400 lekëshit për liter. Prapë edhe kjo ulje që është bërë është me rëndësi. Ja këto janë gjëra që kemi kërkuar ne, se ne nuk mund kërkojmë që të shkojnë çmimet në pikën ku pastaj të fillojnë humbjet e furnizuesve apo të pakicës dhe mosket më pasaj sa ty shkon në kolaps. Dhe ishte jeta shumë e bugur në që ose do mundet që ekonomin të alëviznin privatë dhe shmime të vinde shteti, për kjo nuk existon. Vajlu Lidjelit, njënga përbërsit kryesor të konsumit të përgjithshëm, nuk është i vetmi që shitet me çmim të rritur. Në përqindje më të let, edhe ushimet e tjera si mieli, orizi, makaronat apo sheqeri. Ka pasur të hapje? Ka pasur, në Të njëjtën kryeministri Edi Rama lajmëroi se çmimet për ushqimet e shportës do të ishin të njëjta në çdo pikë tregtimi dhe kërcënoi tregtar të madh dhe të vogël me konfiskim të mallit nëse ai do të ishte më i lartë nga çfarë do të përcaktonte bordi i administrimit për produktet ushqimore. Para lajmërimit rezultoi nxituar pasi ishte jashtë logjikës ekonomike që çmimet të ishin të njëjta si për prodhimin vendas dhe atë të huaj, si dhe për tregtarin e shumicës apo pakicës në Tiranë dhe atë në Sarandë që kosën e shpenzimeve e kanë të ndryshme. Ushqimet bazë ullën të një nivel i arsyshëm ku marzhi fitimit tjetë super minimal në këtë fazë. Nga paralajmërimi me konfiskim dhe mbyllje të aktivitetit tregtar, u vendos që marzhi fitimit të jetë sa më i ulët, ai sa ulë mundësi tregtarëve të ushqimeve të mos falimentojnë. Kjo sipas urdhëresës së bordit nuk do të bëhet vetëm me mirëbesim, por me kontrolle të vazhdueshme, siç bën këtë të diel me në krye Edi Ramën dhe ministrat e tij të shpërndarë në qytete të ndryshme. Me vizitat mbikëqyrëse, siç e quan kryeministri, u përballën edhe dyqanet e Pukës. Porosia nga Edi Rama ishte e njëjtë, sa më pak fitim deri në kapërcimin e krizës së çmimeve sipas rrjedhë konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës.